përfunduar intervistën me ne, do largohet tani. Një nga ngjarjet e vogla, më kujtohet, Bashkimi Evropian nxori një informacion të rëndësishëm të institucioneve të tij dhe I bëri jashtëzakonisht përshtypje se si njerëz të gazetarisë të Shqipërisë ishin hequr nga puna me kërkesë të qeverisjes, bër njerëzve të pronarëve të medias për të mbyllur gojën atyre që të mos ishin shumë mistrec në raport me trajtimin e problematikave të këtyre 8 vjetëve në Shqipëri. Më vjen kur I shpjegoja një miku tim një ditë se si jam hequr nga puna herën e fundit me batutën e famshme të një njeriu shumë të pushtetshëm, më të pushtetshëm në Shqipëri, thën pronarit, ti mund ta mbash, po ne o ta lexojmë këtë si një qendrim antiqeveritar, pra dhe bë çfarë të duash, dhe natyrisht ai tjetri do të thëjë nga puna se nuk do të shkatrojë bizneset e veta. Ky miku im tha, nuk e di nëse ta besoj këtë ngjarje tha apo të mos ta besoj. Pastaj dhe këtu përfundon biseda. Ti më mirë të pish verë dhe të bësh muhabete se çfarë goli ka bërë Chelsea herën e fundit. Por një nga ngjarjet që ka ndodhur kohët e fundit është kjo, që është mbyllur një nga faqet shumë interesante të botës medias sociale, që është Brryli Brodway, I cili për hir të vërtetë është shumë simpatik, vetë gjetja që kanë bërë njerëzit administratorët e faqes për të krijuar atë fiksionin shumë interesant të kecave të dajës, të cilët janë në profesionet e tyre janë njerëz të mirë të ndershëm, sipas profilizimit që ata I kanë bërë, kjo faqe është mbyllur. Ndërkohë ka patur një faqe backup që ata e quajnë, në këtë faqe u mundova unë të lidhem me administratorët e faqes dhe kam për ta disa pyetje. Shpresoj që regjia të manxjeri. Ja ku është faqja Brryli Brodway, është faqja e dytë, jo atë që ka mbyllur, kush e ka mbyllur. Kështu që unë, kolegët e mi tashi, do t'i shkruajnë një pyetje që kam unë për administratorët, kush do qofë që janë ata. Kush ju rezulton që e ka shkaktuar mbylljen e faqes, a keni bërë ju, si administrator e njerës me mbështetje popullore, një loj hetimi? Nuk e di nëse kemi mundësi ta shkruajmë shpejt dhe pastaj ata të na japin një përgjigje. Ndërkohë që unë flisja, perfekt, ja ku e ka shkruar regjia, kush I rezulton se e ka shkaktuar mbylljen e faqes, a keni bërë ndonjë lloj hetimi? Duhet presim administratorët e faqes Brryli Brodway, kjo është faqja e dytë mbështetëse që ata kanë, e para është mbyllur. Unë e di që të pëlqen kur themi mjesi keca dhe dajës, por po të them përshëndetje. Po pa dyshim. Un jam shumë I lumtur që jam një kecë daje, cili do qoftë daja, edhe për çfarë do lloj mendimi të keni ju për kecat. Pra, për pyetjen se kush e ka shkaktuar mbylljen e faqes dhe keni bërë ju ndonjë lloj hetimi. Dhe kjo është një nga intervistat më spektakolare që kam bërë në jetën time, unë intervist kështu në media online, me njerëz që nuk njihen, që qëndrojnë prapa një kompjuteri diku, okej, mirë, e vërtet, atëre. Duam të sqarojmë që faqja nuk është fshirë përfundimisht, por është bllokuar momentalisht dhe është në rrezik serios për të fshirë nga Facebook. Arsyet janë foto që kemi përdorur për të bërë meme, okej, por që rezultojnë si përmbajtje të videove të televizioneve të ndryshme dhe që mbrohen nga Akromax. Akromaxi edhe neve na I heq. Për fytyro, mua më kanë hequr një intervistë që kam bërë me Kadaren unë, e cila është në Top Channel ku unë kam punuar. Po që e kam bërë unë. Unë kam një të drejtë etike dhe morale për ta përdorur intervistën me Kadaren Top Channel. Nuk duhet bëheni kaq të ngushtë. Tani për të bërë I gjërë duhet shumë, po vazhdojmë këtu. Raportimi këtyre postimeve është bërë me intensitet të lartë kohët e fundit dhe me qëllim të qartë vetëm për të mbyllur faqen. Kjo pasi shumë postime janë të viteve 2019 apo 2020. Akromax vepron me dy standarde, pasi ka faqet të tjera pro-qeveris që thyen çdo rregull të copyright dhe nuk raportohen si të tilla. Sulmet ndaj nesh kanë ardhur her pas here dhe veçanërisht kur I ironizohen politikanë si Erion Veliaj apo vetë media për propagandën që bëjnë. Sulmi I fundit është totalisht politik, pasi përkon me fushatën zgjedhore dhe Akromax zbaton vetëm urdhrin e dhënë nga ata që kanë interesa politike. Me qëra fjala, këtu ndërhyun, kush e heton Akromaxin? Ka një burr a grua në Shqipëri që mund t'i futen Akromaxit, ta hetojnë, madje ta ndëshkojnë, t'i dërgojnë mesazhe Bashkimit Evropian ose institucioneve të tij, ose për kënaqësi ka njerëz trima në këtë botë që kanë dhe lek, ta hedhin në gjyq? A mund ta hedhin Akromaxin në gjyq?
Ta mendojmë këtë. Shumë herë kemi komunikuar me Akromaxin dhe kemi fshir shumë postime, ndërsa video thuajse nuk postojmë fare. Më poshtë keni një meme me foto të shkëputura nga emisioni juaj, ku biseda ironizon opinionin e dy fish që mban qeveria ndaj gjykatës. Ky është një postim i vitit 2019, i cili është raportuar ditën e djeshme si pronë e televizionit News 24 nga Akromax. Pra kjo meme nuk ka sot ndikim pasi ka 2 vjet që është postuar, po shërben për të raportuar faqen me qëllim që të mbyllet sa më shpejt. Kështu janë me dhjetra. Kjo është një faqe ku shoh që qenkam edhe unë pjesë e memes. Bashkë me zëvendës kryeministrin, i cili duhet thënë është ish gazetar, ai duhet të ndërhynte vetë personalisht që Akromaxi të mos veproj në këtë mënyrë, e cila për hir të të vërtetën, Akromaxi është jashtëzakonisht e turpshme. E turpshme. Nuk e ndihmon qeverinë. Nuk mbrohet e pambrojtshmja. Mirë, pyetje tjetër kam këtu. Brryli mban qëndrime cinike me qeverisjen, por edhe me opozitën. Ne e kemi marrë, ne e kemi parë. Ai shpeshherë bën ka si subjekt të elementeve cinike, talljeve, dashamirëse ose jo xhanëm, vet kryetarin e opozitës, zotin Basha, i cili është lehtësisht i bëshëm meme nëse njeriu tenton. Un jam lehtësisht i bëshëm meme. Jam i pambrojtshëm për të bërë meme. Cili do njeriu në këtë botë? Pra, Brryli nuk është militantesk. I keni dhënë ju Brryli një shpjegim motivit të mbylljes? Të shohim se çfarë përgjigje do të japin administratori o administratorët, kudo qoftë që janë ata. Shpeshherë kam menduar që administratori duhet jetë, pra Brryli mban qëndrime cinike me qeverisjen dhe me opozitën, pra nuk është militantesk. I keni dhënë ju një shpjegim motivit të mbylljes, ishte pyetja ime. Shumë interesante, Lolita e shumë të tjerë faqe, shumë faqe të rëndësishme, jeta është qef e kështu me radhë. Gjithmonë kam pasur një ndjesi të çuditshme se ata janë njerëz që mund t'i takojmë në rrugë në ambientet tona gazetareske ose jo xhanëm. Edhe ajo që ndjej është që do të duhet të njëja njëri për tyre për t'i shtrënguar dorën, sepse mbështetja nuk është e rastësishme. Sensi i humorit është i jashtëzakonshëm. Trajtimi për vlerat e demokracisë i domosdoshëm. Përgjigjja ka ardhur. Brryli shpesh i ka qëndrimet antipolitike dhe antipropagandës. Sot, në një kohë pandemie dhe fushate elektorali, propaganda është primare. Postimet e Brryli prishin shumë punë për investimin e qeverisë apo të partive të tjera në këtë fushë. Çdo qëndrim publik nga funksionar apo politikan që i drejtohen popullit nuk mund të jetë një pronë private e një televizioni. Si mund ta vërtetoj unë me transparencë se çfarë ka thënë një politikan nëse këto video ku ata janë shprehur mbrohen nga televizionet? Pra një pjesë e rrjeteve sociale janë jashtë ndikimeve politike, prandaj censurohen me pretekstin e të drejtës së autorit. Shkojmë tek pyetja e tretë. Ju keni kontakte private me shumë përdorues të faqes. Si kanë reaguar ata ndaj mbylljes në ndonjë formë? Çfarë ndjesie e keni marrë? Sepse për hir të vërtetës, unë vetë konsideroj mbylljen, pra nuk është një ngjarje e sajuar nga hiçmosgjëja. Unë ja u kam treguar ngjarjen e jashtëzakonshme ku në një nga rezortet të Shqipërisë bëhej një dasëm. Dhe familjari e pyet ose i kërkon ndihmë pronarit, i cili kishte qelluar që të ishte një njeri i medias, i thotë që mos pa mbyll dasmën shpejt. Atëherë ky njeriu i fuqishëm i thotë kryeministrit që ma lër mua këtë dasmën që të vazhdoj. Dhe kryeministri i kthen përgjigjen: të vazhdoj dasma. Të martohet me sukses djali që martohet. Tani është koha të martosh dhe Krastën. Edhe natyrisht Krasta më vonë u martua shumë shpejt. Pra ngjarja është e vërtet, marrëdhënia me median skandaloze në Shqipëri. Përgjigja e Brryllit është, ndjekësit janë më të dhënë se ne pas kësaj faqe. Janë ata që mbështesin gjatë gjithë kohës dhe arsyeja pse kjo faqe ekziston. Shumë njerëz kanë nevojë për zëra antipushtet dhe kundër shtypjes nga më të fortët. Ktu gjejnë veten dhe na duan. Na kanë kontaktuar miq, gazetar, avokat që kanë ofruar ndihmën e tyre. Së fundi kemi marrë vendosur të bëjmë ankesë te Komisioneri të Drejtës së Informimit. Very good news. Gjithashtu, ne do t'i drejtojmë i platformës së Këshillit të Europës, ku do të raportojmë rastet e shtuara të censurës. Në qoftë se ju duhet, Brryli, ndonjë dëshmin nga ne, na thoni që t'ja shtojmë dëshmisë tuaj. Pyetja e fundit, si do të ktheheni përsëri? Pra e rëndësishme është që të jeni në këtë realitet të jashtëzakonshëm, ka nevojë
për fjalën siç e keni thënë ju, po e perifrazoj, për fjalën antipushtet dhe për të mbrojtur më të dobët nga dhuna, arroganca, mungesa e empatisë, narcisizmi dhe qëllimi I superfokusuar për të përkeqë të popullit për interesa personale. Pra, si do të ktheheni, ishte pyetja, ja ku vjen përgjigja, brenda një dite faqja më e re në Facebook ka kaluar mbi 11,000 ndjekës. Sa më shumë duan të na mbyllin gojën, aq më shumë na shtojnë motivimin për të vazhduar dhe për të mosu dorëzuar. Me sa duket, kjo gjë funksionon dhe tek ndjekësit të cilët I falenderojmë pa mas për mbështetjen. Ne tashmë jemi kthyer. Shumë faleminderit Brryli, ju urojmë të ktheheni më të fortë se ç'keni qenë dhe të vazhdoni kështu edhe me qeveritë ardhshme. Siç do duhet të bëjnë të gjithë komunikuesit e ndershëm në Shqipëri.